Lema, lema, ma, ma, më se pak, më se pak. Po sa ëndrrave. Ja, ba, më se, ja, kam to, se më prek telefonin. E nëse ashtu kam me shku në xhami unë edhe, thash ti marr edhe djemt, nipat. Po bre bab, se jo, veç mos po lazdrohen bre? Po, po. Qa po, po? Po, dojna me shku. Dojna me shku. Edhe keni qef me ardha? Po, kena qef me ardhë. Jo, be nuse, nuk lazdrohen, ngo mu çka po tham. Se aty hoxha i mëson për të mirë. Me ngue babin, me ngue mamin, me ngue edhe gjyshin, apo? Po. Po, pra, po, po, të meçëm i kam, baba i kam të meçëm. E masanej ku shkujna pi xhamisë tani? E, masanej baba, dalmi, edhe çka të keni qef, kam ju ble. Unë du picë. E, bravo, Edhe unë du një picë. Ani, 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 baba ju blej, baba ju blej. Ama, a jeni tu agjëru edhe sot? Po, po. E, e, ju lumt, ju lumt. Mos je tu i lazdru pak si shumë bre bab? Ja, baba, këto bile kanë me bo djemt ma të mirë me hallë. Bile, kismet mas Ramazani e kom bo nijet, me çu te hoxha, me mësu Kuran, me lexue. Po vëlla, edhe Enisi e ka vet vjet, e i kish thonë për sivjet. Po, po, baba, po. E, baba, kam i çue për dit në xhami edhe kam i pritën. Edhe baba i çoj për dit me ju ble shka mos. O, luanët e babës. Baba i do, of, of, of. A po shkoni qëtash? Po, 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 që, hajde, hajde. Hajde. Hajde me gjyshin, opa, of, of. Ngoni gjyshin, me më kallzu drejt, cili është prej juve ma unt. Une! Une! Ha? Une! Une! Po edhe une, more, edhe une. Ngoni gjysha po ju tham, edhe mu më hatë, more. Po, ngoni, po po knaqmi, bre, pe shijojmë Ramazanin. Po se o Ramazan, se mos më kon Ramazan, a se pritmi dritat më u kallë të minarave. Oh, oh, lëmë gjyshi, bre. Jo bre, edhe kur se Ramazan kallën dritat. A po be gjysh? Po, po gjyshit, kallën dritat, ama iftar s'ka. Veç thirr hoxha për namaz, ashti me qëtë thirrje na edhe hajmë buk edhe falmi, dy gëzime. O gjysh, kur je kon ti i vogël, a ki agjëru? Po qysh jo more, hala ma i vogël bile. Ja, menzi e prishmi Ramazanin me gjyshin. Hajde shkoj ma shpejt se ka me thirr hoxha. Prapë s'o tu e çelë? Jo bre që sa herë thirra dhe bona mara garan s'pe nin hiq. Me këtë telefon. Sa herë kur del qështu, edhe mu kur, kur, kur më duhet, në thirrja për mua. Kur s'e çel bre? Duket se erdhën. Po thua? Ha, po. Ah, po. Po hajde bab, ku je po zotin? Hajde, hajde. Eh, ku kem na? Këshir. Hajde me babën. Po. Me sa me me bab të kanë marrë për para këta dhe me me mend të këtyre ki dalë. Hajde me babën. Mund E ka harru telefonin. Jo bre baba me vete, kam telefonin që, po s'e kom ni bre baba, s'po ni mirë. Po s'po ni. Po, shloja be zanin o bo. Ti hin n'xhami të kom mësu, nalt atje e tus. Kur del pi xhamie prap shloja. Unë kur hina në xhami e shuka, s'të mboj pa tere. E po kur dil ti dush me e kallë, E, po harrova, men që aty pikam unë. Hajde be babës pa shalloj. A jeni halit ju? Jo, jo. Mos rreni. A bo? Kallzo bo. Kush e ka halit më shumë? I na falë që ishtë duhet. Ja, Një, bravo, Po, bravo, bravo. Po mos dhe, pse e bo munohesh, po është zotin. Po baba, o djali jam. Une nuk dal be vetë. Pa këto unë s'dal kërkon. Më knaqën, bre, më knaqën. Qere, Ha, baba i kam sultana, baba i kam. Po shqyqirve, po ne, ne e kena mos pengojnë. A të takosh me një shok, a e ka një hall një dert. Këto ku të lojnë ratë? Ja, ja, ja. Ja, baba, ja. Po më duket kë ke lodh pak, ha? Jo, bre, baba, çfarë të lodh me. E, jena knaq me këto. Bile dhe s'janë alit qatë shumë. As kanë ly bile te. Shkujti kjo të Ja, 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 ja. Baba, për dit kam i morë me qitën në qytet. Po, pra. Po, po, për dit mësoj, marrë me mësoj të qështu mas edhe mu s'më lojnë ratë. Rebe, bo. E picat pse i la të dera? Pse bre baba te dire keni lënë picat? Këshiri, këshiri, sa. Ha, hec, hec, çu, çu, çu. Çu shkon me? Njoni për juve, po. Unë jo. Që? Shpejt kuzhimi qu. A për shë, a i të po vlerën e Ramazanit sa e mirë është, këshire, ju keni dhim gjyshit, edhe në pleqnin e vet ju ka marrë gjynaj edhe ju ka qenë në xhami, keni dalë në qytet, keni shëtitën, ju ka ble pizza për iftar me ongër. A ne të po, do me thonë jo, nëse rrini urt, gjyshi për ditë kam ju shëtit. Po valla, po valla. Për ditë baba kam. I, ku ta kisha pasën gjyshin shtu, o, e kom pas gjyshin e sert. Një thu për 2 metre e mojke. Hec e qele gojë, veç ja bojke kështu. Urt! Po sho zotin po, të kum kallzu e din. Po, po te e ke lyp. E kom lip, e kom lip. Ja babas, këto janë fëmijët e mirë. Lum baba që i kam këto. Edhe unë jam konë i mirë, pa e njëtë tha e ke lipën. Allah i, Allah i rujt inshallah. Pi rruve të këqija. Amin. E, djali jam, amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Në bazë të tregimit të cilin shikuam, tema jonë për sot është si t'i mësojmë fëmijët të agjërojnë. Në fakt, prindërit në radhë të parë duhet të jenë të vetëdijshëm se fëmijët janë dhuratë e Allahut xheleshanuhu. Janë amanet i Allahut dhe edukimin e tyre patjetër që e kanë prindërit si përgjegjësi. Që në vegjëlinë e tyre, fëmijëve duhet t'u flasim për dashurinë ndaj Allahut dhe Pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alejhi ve sellem. Gjatë faljes së namazit duhet t'i afrojmë ata afër vetes tonë që të jemi shembull për ta. Fëmijët në çdo aspekt neve na imitojnë. E, do të na imitojnë edhe në aspektin e agjërimit, por agjërimi është një sfidë e veçantë për ta për jetën e tyre. Andaj, si rregull i parë, para se të fillojmë që t'ua mësojmë ne adhurimet fëmijëve tanë, Si obligim ta ndjejmë që më së pari në zemrat e tyre të fusim dashurinë ndaj Allahut, ndaj Krijuesit të tyre. Si mund ta bëjmë ne këtë? Kjo bëhet ose realizohet në mënyra shumë të lehta. T'i marrim fëmijët dhe t'i nxjerrim jashtë në natyrë. T'ua tregojmë natyrën, bukuritë e saj dhe çdo gjë, universin në përgjithësi dhe t'i themi se Allahu xheleshanu gjithë këto mirësi, gjithë këto begati i ka krijuar për ne, për ne njerëzit, sepse neve na do shumë. Atëherë fëmiu do të fillojë të mendojë, Zoti po më do mu kaq shumë, kaq shumë mirësi më ka dhanë. Si mundem unë me e dashtë Zotin? E këtu ne si prindër mund të ndërhyjmë menjëherë tek fëmijët tanë dhe t'i motivojmë me atë që ne Allahun e dojmë ose e tregojmë dashurinë ndaj Tij atëherë kur ne i kryejmë adhurimet që i kemi obligim ndaj Tij, i kemi borxh. Kështu që fillojmë me obligimet më të lehta ose më të thjeshta të themi ne. Fillojmë me lutjen. me duat pra. Pastaj vazhdojmë nga pak me namazin dhe vijmë deri te te agjërimi. Kur të fillojmë me mësimin e agjërimit, tek fëmijët duhet të kemi parasysh që këtë adhurim mos t'ua mësojmë vetëm në aspektin fizik me agjëru, pra me vetëm me ndejt pa hangër pa pi edhe përfundoi. Po me rëndësi është që t'ua mësojmë ndjenjën në aspektin shpirtëror, që ata të ndihen mirë kur agjërojnë. E për me arrit këtë, përsëri duhet t'ia fillojmë qysh më herët. Kur mundem me fillu? Fillojmë që me fillimin e tre muajve, me muajin Rexhep edhe me muajin Shaban. Prindërit duhet të agjërojnë në atë kohë dhe gjatë tërë asaj kohe, gjatë muajit Rexhep edhe Shaban, të flasin vazhdimisht për Ramazanin, për begatitë që do i sjellë Ramazani. Dalëngadalë, fëmijët do t'i ndëgjojnë ato biseda, se ato biseda do të bëhen në prani të fëmijëve edhe me gjuhën që ata mund ta kuptojnë dhe do ta shohin hijeshinë, bukurinë e Ramazanit ata ende pa ardhë Ramazani. Tjetra, Ramazanin nuk duhet spjegu fëmijëve si muaj i ndalesave, por si muaj i përfitimeve për jetën e tyre në përgjithësi. Thjesht, njerëzit duhet me marrë mësim në Ramazan, edhe në këtë mënyrë duhet t'jau spjegojmë edhe edhe fëmijëve. T'u tregojmë se shpirti jonë ushqehet me agjërim, edhe zemra jonë mbushet me besim për arsye se njeriu kur është agjërueshëm e mbron vetveten. Nga, nga çka e mbron? Nga veset e këqija, nga fjalët e këqija. Atëherë ne mund t'i stimulojmë ata në atë mënyrë që t'ju themi se nuk ban me u grind me shokë, me shoqe, nuk ban me fol fjalë të randa, fjalë të këqija, mos me e lëndu njëri tjetrin dhe në këtë mënyrë ata do ta kuptojnë vlerën e agjërimit, po mbi të gjitha do të mësohen me duru. Do ta mësojnë edhe sabrin që qëllimi kryesor i agjërimit është edhe të mësohet durimi. Ramazani fëmijëve duhet spjegu edhe si një adhurim me të cilin e fitojmë kënaqësinë e Allahut xheleshanuhu. Ne si cak të parë gjithmonë e kemi atë që fëmijëve kur t'ju themi që të agjërojnë, i themi se do ta fitojnë xhennetin. Po, pa dyshim se kjo është, po para kësaj ne duhet t'i mësojmë fëmijët tanë që objektiv kryesor mos të jetë xhenneti, por të jetë kënaqësia e Allahut xheleshanuhu, që ata në çdo vepër të tyre të mundohen pastaj ta fitojnë kënaqësinë e Allahut. E kur ta fitojnë kënaqësinë e Allahut, ata vetëm se do të jenë të vetëdijshëm që kënaqësia e Allahut do do të shpërblehet me çka? Me xhennetet e tij. Do Allahu do t'ia jep xhennetin atyre. Tjetra fëmijëve duhet t'u sqarojmë edhe atë se Allahu neve na ka kriju në mënyrën më të mirë dhe në mënyrën më të përsosur. Do thjesht njeriu është krijesa më e përsosur e Allahut xheleshanu. Po, ajo që është më me rëndësi është se ë Allahu na njeh neve më mirë, më mirë se sa ne vetveten tonë, dhe këtë duhet t'jau themi fëmijëve. Andaj ai e di më mirë se ne për çka kemi nevojë, për çka ndjejmë nevojë. Edhe Allahu e di se njëra prej nevojave tona, edhe fizike edhe shpirtërore është edhe edhe agjërimi. Kur të fillojmë me agjërim, prap të kemi kujdes te fëmijët që e, agjërimi për ta mos të jetë si lodhje. Thjesht kur të vijë viti tjetër mos ta kujtojnë ata Ramazanin ose agjërimin si e, një muaj që i lodh ata ose i ngarkon ata. Pra, mbas të moshës që e kanë fëmijët tanë, e, mbas të asaj të fillojmë edhe me agjërimin. Mos të fillon agjërimi menjëherë tërë ditor. Për shembull, një fëmijë i moshës 5-6 vjeçare ai e lakmon prindin e vet dhe do me agjëru. Po agjërimi i tij nuk mundet me qenë më shumë se 2-3 orë, hajde 5 orë paska me qenë, edhe që është i tepërt. Po çka muj me bo në këtë, në këtë aspekt? Duke ia shtu çdo ditë nga 5 minuta, 10 minuta, gjysmë ore, kështu me radhë deri në fund Ramazanit ai do të arrijë një gradë, e ata që janë deri në moshën 7, 8, 10 vjeçare, ata padyshim se do të mund t'ia dalin të agjërojnë edhe tërë ditën e plotë. E kjo, atëherë ata do të, atyre do t'ia mundësoj që ata të ndihen si më të rritun dhe kjo ndjesi ata i gëzon shumë. Sa i përket motivimit fëmijëve në aspektin e agjërimit, ata mundem me i motivu në mënyra shumë të ndryshme. Po ajo e para jemi ne në fakt. Ne jemi shembulli dhe modeli i tyre kryesore, jemi pasqyra e tyre. Kështu që Prindërit në radhë të parë duhet të kenë kujdes gjatë agjërimit në fjalët, në veprat e tyre, në sjelljet e tyre. Për shembull, në kohë tjera mundem me u nervozu me fëmijë edhe me me nxjerr zërin tën tonë, me ngrit zërin tonë ose me bë ndonjë vepër që nuk është e hijshme ndoshta, po gjatë agjërimit gjithsesi e mbrojmë veten, jam agjërueshëm, e ndalojmë vetveten dhe e, e qetësojmë vetveten. E kjo ky qetësim atëherë do të ndikojë te fëmiu, pse se fëmiu do të thotë Hum, mami ose babi nuk ishte në gjendje si ishte gjithmonë, po Ramazani, agjërimi e ka ndryshu këtë. Andaj ky është një prej motiveve që fëmijët me agjëru. Tjetra, nëse ata kërkojnë të provojnë me agjëru, assesi, ama assesi mos t'ju them atyre se nuk mundesh me agjëru, je i vogël, ka kohë për ty. Pse? E demotivojmë, e largojmë. Nëse ne i themi po, po e provojmë. Aq sa mundet, gjysmë ore, një orë, gjysmë dite, ndoshta do t'ia del edhe tërë ditën me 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 e plotësu. Andaj duhet të kemi kujdes në këtë në këtë aspekt. Një motivim tjetër që më pëlqen shumë është edhe dhurimi i dhuratave. T'ju dhurojmë dhurata që në fillim të Ramazanit. Kjo do t'i gëzojë fëmijët shumë. E në veçanti, nëse ata arrijnë me agjëru gjatë Ramazanit ndonjë ditë, e, ato dhurata ose ata do të kenë ndonjë ndonjë kërkesë prej neve, qoftë ku ta di unë një ushqim ose një shëtitje ose një lodër ose një diçka që i kanë kërku që ma herët, ne atë kërkesë mund ta ruajmë për në fund të Ramazanit. Nëse agjëron ti, unë do t'i blej këto ose do t'i sjelli këto ose do ta realizoj këtë që ti e ke kërku prej meje dhe ai fëmijë do të do të agjërojë me vullnet të madh. Një tjetër motiv, motivim është edhe e, dita e parë e agjërimit të plotë që e ban fëmiu. Ditën e parë që agjëron krejt plot, do prej syfyrit deri në iftar, atë ditë të mundohemi që sofra le të jetë vetëm për atë fëmijë. Thjesht të përgatiten ushqimet që ai i ka për qejfi. Bile bile nëse është e mundshme edhe të ftohen shokët ose shoqet ose edhe familjarët të cilët ai i ka për qejfi atë ditë në iftarin e tij, të cilin e ka agjëru do atë ditë komplet. Një diçka tjetër është edhe puna e syfyrit që ndoshta kjo pak më tepër i, i, i ftof fmijt, se është ma sfiduse, është ma sfiduse për arsye se po duhet me e prish gjumin, andaj këtu duhet nanat të kenë kujdes shumë të madh që fëmijët e tyre t'i vendosin në gjumë në kohë të mahershme dhe mos ta mos ta neglizhojnë një gjë të tillë që kur të vijë koha e syfyrit ata të zgjohen me vullnet dhe të zgjohen me me gëzim. Motivim për ta është edhe zbukurimi i ambientit, i shtëpisë në këtë radhë. Nuk është me rëndësi domethënë se ku. Dhoma e fjetjes, apo dhoma e ndenjës, apo edhe një qoshe, nuk është me rëndësi se ku, me rëndësi është që të zbukurohet me gjanat që fëmiu i ka për qejfi. Balona, drita të ndryshme, shkrime të ndryshme, domethënë se erdh Ramazani dhe kjo do të jetë një lloj motivimi dhe gëzimi për të. Dhe do ta mundësojë që atij me u ndi shpirtnisht mirë. Nëse arrin ta agjërojmë, domethënë t'i themi se do të marrim në namazin e teravisë gjithsesi ty. Edhe e, kjo është një motivim për të, për arsye se namazi i teravisë është një namaz i veçantë dhe ata e dinë se e, diçka është pak më ndryshe se sa në kohë tjera të shkosh në xhami në atë kohë. Thjesht aktivitete mund të bëjmë të realizojmë për çdo ditë me fëmijët tanë. Ndër ato aktivitete mund të jenë histori të ndryshme të pejgamberëve t'u tregojmë, ta marrim përsipër si prind, ose të bëjmë lodra, lojra të ndryshme ose edhe kuize, po nëse nuk i dinë edhe shkronjat e Kur'anit, t'ua mësojmë shkronjat e Kur'anit. Që shembuj për këto kemi edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam. Një sah një sahabike me emrin Rubeje, ajo tregon se si ua mësonin agjërimin fëmijëve kur pejgamberi alayhis salam i ua mësoi agjërimin e ashureve atyre edhe Rubeje thotë se ne jo vetëm veten që e motivuam për agjërim, por i motivonim edhe fëmijët tonë që të agjëronin dhe e, ata kur i merrte uria ne u pregaditim lodra prej leshi që ata të luanin me ato dhe e harronin urinë deri në kohën e iftarit. Pra, fëmijët mund të motivohen në mënyra shumë shumë të mira, shumë të ndryshme për të agjëru. Po kujdesi kryesor i joni kur t'i motivojmë ata ose kur t'ua mësojmë agjërimin duhet të jetë që ajo agjërimin mos ta kryejmë vetëm në aspektin fizik, por në atë shpirtëror. Dashtë Zoti që të rrisim fëmijë të mbarë, të vetëdijshëm, të lidhur në fenë e tyre dhe të kenë dashuri të madhe ndaj Krijuesit, e kjo dashuri e madhe t'i bëjë ata që të jenë më të kujdesshëm ndaj adhurimeve të tyre. Esselamu Alejkum wa Rahmetullahi wa Barakatuhu.